223 vjetori i pavarësisë së Shteteve të Bashkuara u festua edhe në Tiranë në një aktivitet të organizuar nga ambasada amerikane me praninë e trupit diplomatik dhe përfaqësuesve të lartë të shtetit shqiptar. Duke vlerësuar miqësinë mes dy vendeve, ngarkuara me punë e ambasadës amerikane, Leila Moses Honesh vlerësoi ecurinë e reformës së drejtësisë veçanërisht për ngritjen e SPAK-ut dhe BKH-s. Reformat e sektorit të drejtësisë janë duke ecur përpara me organet e pavarura të KLP dhe KLG-s të themeluara dhe duke e punuar fort për të ngritur SPAK dhe BKH dhe gjykatat më të larta. Kemi shtuar përpjekjet për të forcuar median, për të ndërtuar shoqërinë civile dhe për të ndihmuar kushtet për një rritje të fortë ekonomike. Zyrtari i Shteteve të Bashkuara shprehu domosdoshmërinë e mbrojtjes së vlerave perëndimore dhe mbi të gjitha lirinë për të zgjedhur. Së bashku ne duhet të vazhdojmë të ndjekim vlerat dhe idealet tona perëndimore. Ne duhet të vazhdojmë të mbrojmë lirinë nga korrupsioni, lirinë për të zgjedhur se cilët jemi dhe se çfarë besojmë dhe çfarë themi, lirinë për të krijuar një gjyqësor të pavarur dhe lirinë për të studiuar, punuar dhe ndjekur lumturinë. Ky aktivitet bëri bashkë presidentin Meta dhe kryeparlamentarin Rushi, të cilët shkëmbyen biseda me njëri tjetrit. Oh, how...